Policia Librazhdit ka bllokuar një ambient lokal i vënë në dispozicion të organizimit të kundralishëm të lojrave të fatit me kompjutera. Është arrestuar në flagrancë njëri nga administratorët e këtij ambienti dhe është shpallur në kërkim administratori tjetër. Ndërkohë janë proceduar penalisht 5 shtetas pasi u kapën duke luajtur lojra fati me kompjutera. Sekuestrohen 5 kompjutrat si dhe rreth 200.000 lekë të përfituara nga kjo veprimtari. Si rezultat i kontrolleve të pandërpërdorshme prera në lokale dhe në ambiente të tjera, ku dyshohet se mund të organizohen lojra fati në kundërshtim me ligjin, me mbështetjen e inteligjencës informative shërbimeve të komisariatit të policisë Librazh, organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar Game Over. Në kuadër të këtij operacioni u arrestuan në flagrancë shtetasi me inicialet AK 23 vjeç banues në Librazh, si dhe u shpall në kërkim shtetasi me inicialet MP 31 vjeç banues në Librazh. Pasi dyshohet se kishin vënë në dispozicion të organizimit të kundralishëm të lojrave të fatit me kompjutera një lokal në rrugën Gjeloleka, të cilin e administronin. Vijon intensivisht puna për kapjen e shtetasit me inicialet MP. Gjithashtu po në kuadër të këtij operacioni u referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet AK, AR, GA, DI dhe FR, pasi u kapën në këtë ambient duke luajtur lojra fati. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 5 kompjutera, si dhe rreth 200.000 lekë të dyshuara të përfituara nga kjo veprimtari e kundralishme. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës rrethi gjyqësor Elbasan për veprime të mëtejshme.